Tojmë që pikërisht vizioni i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka qenë i duri në momentet caktuara pikërisht për të zhbllokuar procese, për shkaktuar procese, për zhbllokuar procese dhe për të ndërtuar patjetër ura bashkëpunimi. Kështu që mendoj që idealizmi që ndon në themel të Lidhjes Demokratike të Kosovës, përcaktimi i zotit Aziri është i qartë, siç e thash, është LDK-ja e djeshme, LDK-ja e sotme dhe pjesë mendoj e themelit të LDK-s nesërme. Është një personalitet i cili patjetër te kalon disa momente mendoj të llogarisë politike të ditës. Dhe mendoj që kontributi i zotit Aziri i personaliteteve të tjera dhe në tërësi i leadershipit dhe sërish kalojmë pikërisht tek ajo që unë e konsideroj 10 më të votuarit bashkë me 7 kryetarët e komunave që mos jemi përsëritës, po sërish shkojmë aty. Pikërisht si një moment për të mendoj për të filluar zgjidhjen e shumë problemeve të bartura, të cilat në fakt nuk kanë filluar sot. Ju thatë qartë që LDK-ja disa herë ka dalë forcë tretë, por herë të parë LDK-ja ka qenë forcë tretë vitin 2017. Dhe më pas ka vijuar ky rrugtim që përveç vitit 2019, në fakt ky rrugtim ka qenë i njëjtë pavarësisht faktit që ka pasur rritje ose ulje në rezultat, por pozicioni ka qenë po i njëjti. Qartë, zotri Gjinali, dhe për ta ndërlidhur këtë me temën e fundit, pra, se kjo ndodhi pak para ndoshta pas në fakt për